ishte një mledhje në të cilën u shpre solidariteti i plot me Emri Vatën, i cili garon në bashkinë e Kuksit pas një demaskimi moral dhe të gjithanshëm të përfaqësuesit të Edi Rams, i cili ishte një copy-paste i Edi Rams. Emri Vata ka besimin e plot të të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike, besim që ai votën do ta kthej në shërbime transparente për kushtim ndaj qytetarëve të Kuksit, dhe është një rast edhe një herë për mua të bëj thirrje të gjithë kuksianëve, kudo që ndodhen, por që kanë qendrën e votimit në Kuks, të vinë ditën e diel me votën e tyre të firmosin fillimin apo agun e një ndryshimi të madh që e pret Shqipëria. Në mbledhje u diskutua gjërësisht agenda, qëndrimet mi agendën parlamentare, u morën vendime të cilat Zoti Bardhi do t'ja u komunikoj, unë them se ishte një mbledhje shumë e frutshme. Zoti Berisha, ju e shpjegot paka shumë arsyen se përse kjo mbledhje e tretë e përbashkët e gjere deputetëve demokratu mbajt në Kukës për të mbështetur kandidatin Emri Vata, po pse pikrisht një mbledhje tillë në një ambient që mban emrin Amerika, ka ndonjë lidhje apo ndonjë mesazh tjetër? Nuk ka vend më të madh në botë dhe më me lavdisa Amerika. Kjo është e vërteta. Kështu që është meritën e pronarit që e ka quajtur Hotel Amerika. Dhe nuk kam gatitje. Falënderoj shumë.